është edicioni i Sentës i emisionit 5 këtu në Radio Televizionin Tukaqini. Më së nderuar në 1 orë 10 minuta në vijim do të mund të ndeshni të rejat kryesore që kanë shënuar ditën e sotme. Do të fokusohemi sot në zhvillimet politike, një vizitë rëndësishme e emisarit të BE-s për dialogun Miroslav Lajça ka ndodhur sot në Kosovë, është takuar herët në mëngjes me kryeministin Albin Kurti, ndërsa ka pas edhe një vizitë në veri të Kosovës. Në qesësi do të kemi edhe tema të tjera interesante, ndërsa do të flasim edhe për kryetarët të komunave veriore, të cilët janë pritur sot, kryetarët e zgjedhur, pra të cilët janë pritur sot nga Albert Krasniqi, ministri i administrimit pushtetit lokal, por se nuk ka ende një datë caktuar se kur do të betohen ata, do të flasim edhe për krimet e luftës, ndërsa në pjesën e parë do të kemi një intervistë me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, Xhavit Halitin, ndërsa në pjesën e dytë do të jetë i ftuar Valon Murati, me të cilën do të bisedojmë për një temë historike jashtëzakonisht e rëndësishme për historinë e Kosovës që ka ndodhur 25 vjet më parë, por para se të lëshojmë të shpalosim të gjitha informacione një nga një, fillimisht do t'ju njohim me titull kryesor. Emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak pritet në takim nga kryeministri Albin Kurti, thotë se asociacioni duhet të jetë i bazuar në modelet ekzistuese evropiane, viziton edhe Mitrovicën, thekson se vendimi për hapjen e urës së Ibrit duhet të merret në kuadër të dialogut. Kryetarët e 4 komunave të veriu takohen me ministrin e administrimit pushtetit lokal Albert Krasniqi, vazhdon të mos dihet data e betimit të tyre. Gërmohen në varrezat e muaxherëve në Prishtinë, kërkohen trupat e 2 personave që mendohet se janë varrosur aty. Problematike mbeten mungesa informacioneve të sakta e pamundësia gërmimeve në Serbi. AK thret në interpelancë ministrin e financave Heguran Murati, thotë se qeveria në fokus ka vetëm dialogun, harroj temat të tjera. Do e nisim sigurisht këtë edicion të emisionit 5 me një vizitë rëndësishme që ka ndodhur në Kosovë, që ka qenë pra Miroslav Lajçak, i dërguari i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi. Ai në orët e para të mëngjesit, pra në orën 7:30 në mëngjes, është takuar me kryeministrin Albin Kurti dhe nga ku ka thënë ka folur pra për çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe, e ka folur edhe për modelin kroat të propozuar, por ka thënë se modeli që duhet të zbatohet në Kosovë duhet të jetë në kuadër të pranueshmërisë së Bashkimit Evropian. Do të ndjekim tani një deklaratë të tij. Kemi diskutuar me kryeministrin se si e sheh Bashkimi Evropian procesin e draftimit të statutit të asociacionit. Dhe besoj që e kuptojmë mirë procesin. E pranueshme është ajo që është bazuar në normat dhe vlerat e Bashkimit Evropian dhe që është në pajtim me modelet ekzistuese evropiane. Vazhdojmë të mbesim në temën e njëjtë. Pas Prishtinës, emisari Lajça ka vazhduar takimet në Mitrovicën Jugore, ku është pritur nga kryetari Petri Hamza dhe përfasues të shoqërisë civile në Veriz, si dhe zyrtar të listës sërbe. Më pas takimit me Hamzën, Lajçak bashkë me ndihmën e tij kanë kaluar mbi urën e Ibrit në këmbë, ndërsa për gazetarët ka thënë se e njëjta duhet të hapet me një vendim që merret në kuadër të dialogut. Unë dua që hapja e urës të jetë kontribut për stabilitet të madh e jo për destabilitet të madh, ka thënë Lajçak. Për çështjet të asociacionit ka folur edhe kryeministri Albin Kurti, e për modelin kroat për asociacionin ai ka thënë se gjatë takimit që ka pasur me drejtoreshën për Ballkanin Perëndimror të Mbretërisë së Bashkuar Victoria Billing bashkë me ambasadorin britanik në Kosovë Nicholas Abbott dhe ish ambasadorin në Serbi Denis Kif u pritën në takim nga kryeministri Albin Kurti, ku diskutuan zhvillimet e fundit në vend dhe rajon. Kryeministri Kurti njoftoi zonjën Billing për takimet e nivelit të lartë të javës së kaluar në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian dhe për vizionin e propozuar në takim sipas modelit kroat për kita zimenenin 7 të marveshës bazike, thudhe në njëftimin e kryeministit, kur të citohet të këtë thënë se marvesha duhet të zbatohet e plot dhe pa kushtëzime. Do të sjellim tani një informacion për një temë tjetër që ka të bëjë me veriun e Kosovës. Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal Albert Krasniqi ka takuar kryetarët të zgjedhur të 4 komunave në veri në takim ku ka marrë pjesë edhe asistenti ekzekutiv i kryeministit Arta Berisha. Krasniqi i ka uruar ata për përgjegjësitë dhe detyrat e tyre. Me APL do të jetë në koordinim me kryetarët dhe asamblejë të zgjedhura në konstituimin e organeve komunale brenda afateve kohore të përcaktuara me ligj, thotë në njoftimin e publikuar për takimin nga Krasniqi. Rezultatet e dalë nga zgjedhjet e 20 aprillit që mbajtën në komunat e Veriut.
Do të vazhdojmë edhe me informacionet e tjera, do të cilëm tani një kronik që flet për ambasadorin Amerikan, Hovenier, e që flet për dezinformimin. Shqetësimin në nivelin rritje të dezinformimit e kanë ngritur ambasadori Amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier. Komentet Hovenier i ka bërë në konferencën e organizuar nga Instituti Kombëtar Demokratik, bashkë me USAID-in. Hovenier ka përmendur edhe qëllimet e atyre që qëndrojnë prapa fushatave për dezinformim. Dezinformimi këtu në Kosovë është i vazhdueshëm dhe është një problem që gjithë një poritet. Ekzistojnë aktër keqbërës real të cilët dëshirojnë të prekën aleatet tonë, të prishin marrëdhënit ndërretnike, të shkaktojnë fragmentim dhe përçarje. Pra duhet informacionet të sakta të cilat vinë nga burime të ndryshme, ndërsa këto kërcenime kanë ndikim në të drejtën e qytetarëve që të formojnë dhe bëjnë zgjidhjen e tyre. Dhe gjatë hulumtimit kanë vërejtur që Kosova posaçërisht ndikohet nga ndarjet partijake, normat e mbajtura patriarkale dhe heshtjet e grave, dhe këto ndarje bëjnë Kosovën të cenueshme ndaj këtyre ndërhyrjeve keqbërëse. Shërbat, si pas Hovenier, janë duke rritur bashkëpunimin me qeverinë në luftimin e dezinformimit. Me këtë problem nuk po ballafaqohet vetëm Kosova, por si pas Anna Karen Platon, shefe e sektorit politik nga zyra e BE-s, është një sfidë globale. Kërcënimi i sigurisë kombëtare është sfidë globale dhe kërkon që ne të punojmë së bashku ngushtesh si partner. Në disa situata gjeopolitike po e bën edhe më të rëndësishme që ne të punojmë së bashku. Këto kërcënime kibernetike janë shtuar dhe po rrezikojnë që të çojnë edhe në fragmentim, eskalim dhe konflikt të mëtejshëm mes shteteve. Robert Benjamin nga NDI tha se derisa edhe Kosova po përballet me kërcënime nga dezinformatat e sulmet kibernetike, është duke u punuar si në vendin tonë edhe në vende të tjera në luftimin e kërcënimeve, kryesisht përmes identifikimit të dezinformatave. Është rradha për bisedën e parë në studio, është gëzuar me mua është deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Xhavit Haliti, me të cilin do të zhvillojmë një intervistë këto rreth zhvillimeve të fundit në avancën. Haliti, mirë se vjen. Do e njës këtë bisedë me zhvillimet e fundit politike që po na shoqërojnë kryesisht rreth dialogut. Zonjaliti sot ka pas një vizitë të Llajçakut në Prishtinë dhe ka folur për stabilitetin dhe destabilitetin. I ka lënë dy opsione. A janë më të vërtet dy opsione sipas jush? Po tani kur i ndëgjoj disa oponent politik në Kosovë, veçanërisht kur i ndëgjoj Vučićin dhe ata eksponentët e ti politikë që i lëshon me folë, të kryot për shtypja që ne jemi të fortifikuar të kufini, edhe ata veç është qështje minutar se kur do të filloj lufta. Dhe ashtë përgaditun jemi. Por në qovë se e analizojmë situatën që kemi, ne dhe ata, atëherë ideja e shpërthimit e konfliktit do të ishte një avantur për mua e cila do të kishte një kosto të madhe për të dyja partë. Një kosto politike, një kosto e cila do t'i vënonte të gjithë me shku drejt përëndimit, drejt Evropës, dhe ndoshta edhe një kosto shumë e madhe ndaj Kosovës, sepse implikimi i atyne forcave që mund t'jenë në veri të pa kontrolushme edhe nga shteti, ose të përgaditën nga shteti i Serbisë, do t'ishte problem për vendin tonë. Pra ne, mendoj që Zoti Llajçak ka ardhë me mesajin konkret, dhe unë ma shumë me shofë simbolikën e ti kureci urës për drejtim të Mitrovicës dhe u deklaru që me dialog kjo rrugë do të hapet, që ka një mesazh në këto fjalë shumë më të madh se sa kalimi i urës nga ata që kuptojnë politikisht, nga ata që s'kuptojnë, thëjnë që Llajçaku në lanë, po ne s'po në lanë. Kjo është, edhe mu thëjnë jo është vjen nga një shtetë që se ka njoftë Kosova, por duhet ta kemi parasysh që e përfaqëson politikën evropiane në këtë rast, politikën e 27 shteteve që kanë ndrejtim të Kosovës,
dhe një politikë e cila është mbështetur fuqishmërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj, debatet se çfarë tha dhe çfarë deshti thot janë të tepërta. Ata e kanë thonë troq. Pra duhet dëgjuar zonalit mesazhet e tyre, pra sepse kur zoti Llajçak ju e that vetë përfaqëson pra politikën e 27 shteteve, kur lën një mesazh të tillë, pra që janë dy opsione, mund të ketë konflikt dhe paqe nëse arrihet, pra a duhet merren seriozisht edhe mesazhet e tij? Tani dhe apo kuptohen drejt në opinion? Tani problemi këtu është i qartë. Politika serbe është e interesuar të na fusë neve në avanturë me qëllim që të justifikoj një veprim çfarë tha zoti Llajçak që mund të ketë përplasje. Dhe nëse ne nuk po them që të jemi lojal dhe të jemi servil ose servis i qëndrimeve të BE-s, por të e marë parasysh të kalumen, të e marë parasysh pozicionin që kemi, këtë rast do të kisha thënë edhe fuqinë që kemi, qoftë ekonomike, qoftë ushtarake, qoftë numerike, qoftë territoriale, qoftë ndikimin në politikën botënore, dhe pozicionin që e ka qeveria Kosovë sot të izoluar nga bota perëndimore, por nikosisht edhe duke u përpjekur për të vlerësu dhe për të marrë vesh. Andaj, unë nuk jam i thtari zjarrvendësve pa nevojë. Pse vlerëson një pozicioni izoluar, ose realiti? Po pozicioni izoluar, du të them, përveç atyne që dërgohen vinë si mesazh rusë, a që sillin mesazhe lidhur me situatën që e ka Kosova, qeveria është e izoluar tërësisht. Nuk ka vizita të kryeministrave, nuk ka vizita të investitorve, nuk ka investitor në Kosovë, populata po iken, rinia po iken nga Kosova, sepse janë pa punë, janë pa perspektivë, dhe këto janë çështje me cilat duhet përballë dhe do duhi të ishin të zgjidhura drejtash. Unë s'po them se dikush mund thotë, e po ju e keni pas 20 vjetë dhe tash na erdhen. Jo, mërë, problemi i Kosovës është që 120 vjetë. Edhe ma shumë në pasë. Po, se dikur kemi qenë gati njësoj në nësundimin otomanë dhe a që është kry. Dhe fati jonë i keqë është që s'na ka morë Austro-Ungaria atërët. Por, kemi me... Gabim historik, pra. Gabim historik. Po, jo, gabim historik, po... Ska mujt me mri. Ska mujt me mri. Kështu që... Unë mendoj, kemi edhe atë problemin e këti asociacionit ose statutit asociacionit, për cilin u bo shumë zhurmë dhe unë nuk e kuptoj, pse u dashka me u bo gjitha e zhurmë, pse është ardhë dokument nga Serbia. Por interesant është, zëtë Aliti, pra zhurmë është sepse atë ekip menagjus e ka themiluar Kosova. Shiko, atë ekip menagjus, s'po tha me emna, po e ka emnu qeveria Kosovës, sepse e ka obligu marveshja 2013-ës në Bruxelles. Dhe qeveria Kosovës nuk e ka asistu atë, e ka asistu qeveria Serbisë. Dhe duke arë një dokumenti tilë, a i ka qenë oferta e Serbisë për Kosovë. Tani Kosovë, qeveria Kosovës, duhet të ketë oferta në vetë për Bashkimin Evropian edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe nga jo që kom dëgju dhe që e di, qëndrimet e BE-s dhe të SBA-s janë që gjithë shka me u vendosë konform kushtetutës e Kosovës. Tani, nam me këto përplasë që po i bëjmë, po më duket që ma shumë po kontribuojmë drejt asaj që sërbet në veri me kriju mos besim në qeverisë tonë,
Dhe në fund fundit me u barikadu në variantin e tyne ose në një variant tjetër ku dërgon kjo prazën e alitit? Ideja është ku dërgon kjo, nëse ata vazhdojnë të krijohet kjo opinion për ta, mos besim për ta, a krijon një farë rreziku për një farë entitetit territorial më pas pra? Shikon, rreziku është i pasqyrum para krejt botës, edhe para nesh, veç kush nuk don me pranu. Unë po them, ne duhet jemi të përgjegjshëm në politikë. Vetë fakti që në zgjedhje nuk dolën fare ata. Ishte një mesazh, po themi i kopjuar nga Kosova, dikur, por një mesazh që i ipej BE-s, i ipej SBA-me, i ipej Perëndimit, që ja këta po dojnë dhunshëm me nacionu. Ja këta po dojnë me armë dhunshëm me i majtë zgjedhjet. Dhe ne në këto kushte kanë pas kushtin e tyne për asociacionin. Okay. Unë po besoj që qeveria ka nevoj për zhurma, për më paraqitë fort, dhe i ka blet 3 dronë, nuk e dija ka nërë dhe jo, po thanë që ka nërë 3 dronë, cilët nuk u gjodhin më ngritë në hapsin pa marrë leje nga NATO-ja dhe ata që kontrollojnë hapsirën ajrore të Kosovës. Zotjali, dhe kjo është hera e parë që dëgjohet pra një deklaratë e tillë për dronët. Është hera e parë që dëgjohet një deklaratë e tillë pra për hapsirën ajrore. Hapsira ajrore është e kontrolluar në Kosovë për civil, është nga Hungaria. Hapsira ajrore në tërësi është nga Kfori. Dhe neve, ju jeni gazetar, ju e dini që merrni leje edhe për ata dronët e vegjël që regjistroni. Tek infrastruktura kritike, pra du të marrë leje edhe për t'ingrit. Unë i kom pa, në dasë ma nashta nuk marrin leje dhe bojnë lëshime, ose si nuk vinë me janë gjithi ku i përveshi. Por se cili individ, bën shkelje ligji në qovë se e ngrit një dronë në hapsin pa leje të Kforit. Kjo është situata në Kosovë. Dhe unë për shembull për dronët, që po flasim, mas me qenë se u hapë kjo, ata kërkojnë specialist të fushës, specialist për drejtimin e tyne, në qovë se duhet në përdorë armët, nuk e dija kanë marë armë, apo dojnë vetëm e kontrolu ku finin me ato mundësit. Besoj që kanë arritë mbraveshje dhe me Kforin dhe ma shumë besoj që këta janë të përdorshëm për kontrolimin e kufinit se sa që mund të arrinë për me pasë dhe raketa në ta që... Po, për zëtë, është një hap pozitiv me qenë se hapëm këtë temë? Jo, është një hap pozitiv që Kfori ka arritë me i besu FSK-s që ti posetoj këta tre dronë. Por më sarani që këta tre dronë kanë një mekanizëm i cili ne s'mon të levizin, sepse dikush tjetër e ka programu, në qovë se ata nuk e lejojnë. Kush është taj që e programon këta? Thani NATO? Po tani e ka programu Turqia, po Turqia ka sustën që ka dhe NATO, se Turqia është veni NATO. Pra, po i bie që ata mund ta kontrollojnë edhe pronën që kemi bler. Shiko, jo, ata kontrollojnë gjithçka. Ne jemi të kontrolluam këtu. Ne Kosova, FSK-ja ka obligim të merr leje edhe për 100 pluma nëse don mi bler, duhet me i lajmëru dhe duhet me marr leje nga Kfori. Na nuk jemi në pozicion, edhe me pas... Por ligjet nuk thonë kështu, zotë Aliti, ligjet janë ndryshe, pra... Kush thonë? Ligjet nuk thonë kështu, si thonë jo, apo jo? Cëllat ligje? Ligje për forcën e sigurisë Kosovës, për Ministrinë e Mbrojtjes. Për ligjet i marveshjeve, se letra na kemi shkru, por fuqia e cila lejon ose nuk lejon, është ndurt e Kforit. Nuk ka asë një kuptim që pa qenë pjesë e NATO-s, Kosova me pas ushtrit vetën dhe paralel me qenë Kfori këtu. Pra nej, unë mund vje mirë që FSK-ja është përgadit me standarde të NATO-s, është përgadit nivelli drejtus, nivelli komandus, pjesërisht, ka akoma nevoj, ka nevoj shumë për me u forcu, për me u përgadit,
Por ajo që mu më shqetson është diçka krejt tjetër. Ku është puna e dronëve? Nuk është puna e municionit. Rinia jonë, sa din me përdor armën? A ka qenë ushtar në herë, s'ka qenë ushtar? Po flisni për rinin, po flisni në përgjithësi, apo për ata që shërbejnë aty? Shiko, jo, krejt bota. Në qofë se sulmohemi, ne duhet mbrohemi. Dhe unë mendoj, dhe mbështes diskutimit që në bërë ma herët, që Kosova duhet pa tjetër ta ketë një mënyrë të edukimit të rive, qofë për disiplinën, qofë për përdorimin e armëve, qofë për... Apo flisni për shërbimin e detyrueshëm ushtarak, që ka qenë plan? Po, edhe kjo bën, sepse me bo përgatitje, ose shërbim me pagesë, ne nuk kemi buxhet, se këtu është problemi. Me pas buxhet, ti i man dhe i obligon forcat, i obligon ushtrin, i obligon rinin me shku ushtar, nëse ikën e fut në burg, nëse ikën e dënon, por ke mënyra, për shembull në Zvicër, ata kanë disa kryin për njëherë, që dojnë me kry, dhe marrin grada për atë shërbim, dhe janë, krejt jetën janë në shërbim të adheut të tyre. Disa shkojnë, në deri sa ta kryjnë, gjdo vit ka 15 dit, shkojnë ushtarë, kryjnë shërbime, këthejnë në shpi, bajnë arme në shpi, por atje u mentalitet tjetër, fuqi tjetër. Atje kanë obligative? E tash, jo, është obligative. Po. Nuk mund është ti në Zvicër, pa tash, unë e vlerësoj demokracinë në Zvicërën, shumë që kom jetu atë dhe po marë shembuj të tynë, apo dhe. Në mujmë diçka të tilë, sepse rinia duhet me sakrifiku edhe printeri e trive, edhe familjet, duhet jo me sakrifiku ne më në tasaj që po kontribuim ku me di se qka për Kosovën, po duhet mu pregadit, me mbrojt për gjithë situatë Kosovën. Në nuk duhet me mendu që ne duhet me shku në për kafiqa për gjithë dit dhe me boqef për veti dhe dikush ka me në mbrojt të njëtën. Pa, du ta mendoj shteti këtë realitet, ta mendoj shteti këtë, shteti duhet të organizoj këtë gjithë. Shteti duhet me organizu, për shtetin po flasë, nuk po flasë për veti, për mua ty. Po flasë për një ide që qytetarët duhet me mbështet dhe shteti duhet me pasë parasysh këtë. Kur them ushtar, për mu ushtar është edhe një student që shkollohet në Kosovë. Po sa që rishë shkollohet në degë të cakturat të mira dhe që merë bursë nga shteti. Tani, ne i tërgojmë edhe me u kvalifiku jashtë, edhe me i kry studimet jashtë, edhe marrin bursa edhe nga shteti edhe nga jashtë, ata që janë student eksilent dhe t'i quja, por nuk më bojmë një marveshje që këta student duhet mas pari me punu këtu dhe jo me dal jashtë, me atë kontributin që ka dhanë Kosova varfër për me eduku dhe me shkollu studentat. Ne po them që dikush mund t'a quj, jo kjo është shkelje drejta vetë një rejtë. Kështu funksionon krejt bota, këtu Amerika i zgjedh me kokra nga universitetet matë mirë atë që i sa. Aliti, këtë që thoni, pra, andërlidhët dhe me situatën aktuale politike në të cilën po kalen Kosova, kërë përmendim forcën ushtarake, forcën policore, prezencën e NATO-s, fuqinë ekonomike, pra andërlidhën edhe në raportet në cilat ne i diskutojnë shumë shpesh raportet Kosovë-Sërbi. A na i diktojnë këto edhe pozicionin tonë? Në rreziku maj madhë është Rusia sët. Nuk është rreziku nga Sërbia, sa është rreziku për rajonin nga Rusia. Ata janë qmend, për mu baj është qmend. Dhe në qovë se njeri qmend duhet me urujt për ti. Për thjeshtësoj, ja më temë. Por kjo që po them, është një interes të Kosovës, por në bëjtë gjitha, për t'i arritë këto, duhet me pas ekonomi, duhet me pas bugjet. Ne e kemi ekonomin, nuk e kemi mirë, bugjetin e kemi dëvogët, bugjetin, na e dim që është bëhat bugjeti i Kosovës, dhe unë nuk e di sa janë të knaqën bizneset e Kosovës, dhe sa janë të knaqën ata që dëshojnë që të investojnë në Kosovë
me rregullat që ka përcaktuar qeveria e Kosovës. Thënë, unë nuk kam pa deri tash ndonjë rast që kryeministri i Kosovës i ka marrë 50 biznesmen të Kosovës ose 100 biznesmen të Kosovës, siç i morën të tjerët, dhe ka shku në vizitë në një shtet për të prezantuar çfarë fuqie, çfarë mundësish kemi ne. Ashtu, siç nuk kam pa deri tash kryeministër që ka ardhur në Kosovë ose ministër të ekonomisë që ka ardhur në Kosovë me biznesmen të vet për të bisedu me në bizneset e Kosovës, për të bisedu me qeverinë e Kosovës për investime. Du me thonë që duhet me u heq pengesat, duhet me u bo liberalizimi i madh për investime dhe duhet me u regullu ligjet që ja u mundsojnë investitorve të drejten e ankimimit dhe procedurat kryhen në afatin e paracaktum. Pse? Sepse mentaliteti i jon është pak më ndryshe. Akoma s'kemi arrit tek ajo që do të duhej me pas në nivelin evropian. Evropiant dhe amerikant, ku kanë mundësi, ata vinë i sjellin lekët e tyre, pa ata dojnë me fitu, ata nuk vinë me humbë. Dhe duhet me kontë garantum nga ligji për investimet e tyre. Dhe, Znealiti, kur po flasim, pra po flas për aspektin ekonomik. Ju jeni deputet tashë shumë vjetë. Pra, si e sheni qasin e kësaj qeverie që është sot, në raport me bizneset, keni debate shumë shpeshta me Ministrin e Financave, Ministrin e Zhvillimit Ekonomik, Kryeministrin, pra a ju nuk keni të knaqur, nuk po ju bindë fare kjo qeveri sa i përket zhvillimit ekonomik? Politika të tyre? Shika, unë nuk kam dëngju që është kanar dhe investime serioze nga Gjermania, nga Franca, nga Italia, nga shtetet përëndimore në përgjithësi, investime qoftë për turizëm, qoftë për prodhim, qoftë për prodhim fasonerie që në Shqipëri aplikohet shumë, zgjedhë shumë probleme, ata fitojnë me pagat e matë ullëta që i kanë këtu së në bejë, por zgjedhë problemet e familjeve në Kosovë, dhe normalisht që pakuj një tatim që është interes shtetit. Dhe përmes këti loj punësimi, në ndalojmë e dëshiren ose idin që tikum nga Kosova. Dhe të rritë në shumit të madhe janë duke diskutu dhe janë duke ikë nga Kosova për gjithë një punë për po një jetë më të mirë. Jarë, sepse e krynë fakultetin nuk ka punë, e krynë zanatin nuk ka punë. Dhe qa duhet me ba, duhet me shku dikon ku... A është normale kjo, Zotin Aliti, sepse Zotin Bislimi, sa më nësë kryeministri, e quajti normale, pra, këtë levizje, këtë migrim? Unë kam qenë emigrant politik për një 13 vjetë ose 14 rafërësisht në Zvicër dhe nëj unë dhe një pjesë e shokëve të mi që kemi vepuj bashkë, në kemi ikë ka pejdhunës, në kemi qenë kanë deshme në arrestu, dikush është ikë ma herë, dikush ma vonë. Ka disa që shumë që janë ikë gjoja si të njekun dhe kanë njekë për me u punësu, sepse edhe procesi i nxjerrjes punëtorëve nga puna ka qenë tjetër. Dhe e mira dhe arritura e madhe e Kosovës është mas lufti kur u kthyn gjithë bonet. Besoj 90% e atyne që ju kriju mundësia me ikë në përëndim, u kthyn me kanivalizit në dorë. Me pare pa pare, kanë investu në shtëpi, kanë investu edhe në biznese, por unë nuk e kam dëgju diken, të thonë që jemi da mirë me investimet që i kemi bërë në Kosovë. Unë mendoj që duhet me pas parasysh që kjo humbje për Kosovën, me ik elita e kombit, elita e qytetarve, nga vendi jëtë që ke investu, kanë investu print, ka investu shteti për shkollimin dhe pregaditin e tyne dhe tani ata po largohen. Nëse largohen, ku i metet Kosova? Si do të zhvillohet Kosova? E shenë i këtë zëndja lidi se pra largimin, migrimin e popullësis, sepse është vërtet vitën e kaluar ka pas rekord pra të aplikimit, sidomos në Gjermani. E shenë i këtë rrezikun kryesor për Kosovën?
Po, nu, reziku kryesor nuk është. Unë mendoj që nuk ka dëme në Kosova në planin e financave, sepse qeverisi i që një farë bare për të marrë me ta dhe për të pagu ato obligime për njerës që kanë probleme sociale, por ajo që është kryesorja, ne duhet me e ndërtu Kosovën, jo veç shtëpijat, jo veç banesat. Ne duhet me kriju një ekonomi që është kompatabel me ekonominë evropiane, ose që i shërben ekonomisë evropiane. Se mundet me prodhu, në qovë se Gjermania prodhën qipat, i ka prodhu dejtash, qipat e veturave në Kinë, tani është e interesume me këthy kretë në Balkan, me nëzirë, me tërhek për Kine. Ku për i qojnë? Për i qojnë Amerikën Jugore, besoj që edhe këtu mujmë me konkuru, ne kemi kapacitete, po themi, unë nuk mujmë me garantu, po themi që kemi kapacitete shumë... Për qëfar duhet bërë, vazhë janë, i të që të bëhet kjo që thënë jo, sëpse qëfar duhet bërë, pra, qeveria, shteti që të bëhet kjo jo, që thënë jo? Duhet me liberalizu ligjin, mas pa e ligjin për energjin duhet me liberalizu, duhet me pas konkurencë në treg, edhe energjia dhe tja, nuk mund me i marë, nuk mund të ecim me idejnë që kjo është prunë në shtetit dhe për i kësaj ka profit veç shteti dhe nuk ka konkurent tjetër. Ishte bërë një levizje në ligjë, pra, ishte liberalizuar i transmituesve të energjisë. Qatë krejtë, kohë e sa kam jetu në Zvicër, nuk ka ndodhë me shku 2-3 mujë, pa pas një ofertë për i konkurentve të energjisë. Ata kanë energji mjaftë dhe unë po besoj që shteti nështarë, shteti është krejtë pronari asaj, por u ka dhënë mundësin edhe të tjere me konkuru. Me konkuru dhe konkurojnë në tregë. Ti, ta qënë letën, nëse e merë rrimen prej nesh, e kejtë përshemë 6 cent ma lirë. Ose 2 cent, ose 3 cent, dhe për asë njerëzit këthejën. Por ajo që është ma më rëndësi është cilësia. Ne duhet të krijojmë kushte të konkurencës dhe jo të asaj që të kemë protekcion. Konkurenca pa protekcion është ndërshme për Kosovën. Tani, një po themi jënë zhvillu firmat kompanit private anekni, por një pjesë jënë zhvillu sepse kanë pas hapsin të mjaftushme për të zhvillu. Një pjesë tjetër nuk e ka pas hapsiren me kalu shlirë në përdogona dhe kanë prodhu e kanë situatën më të vështirë në Kosovë, më të keqen. Pse? Sepse nuk kanë tregë. Nuk kanë tregë. Tregu konkuran, Serbia konkuran me manna, Macedonia konkuran, Shqipëria dhe i dikon, por Shqipëria me ushqime dhe me prodhime bujësore. Se di më alizi qëfar nivelli ka eksportin, Bosnia, Hercegovina konkuran, Kroacia e konkuran tregun e Kosovës, pra që gjithë, por unë besoj dhe dyshoj që ata nuk ishin mujtë me konkuru këtu në qovë se s'kan linja që, si shëtë poplit, një pagun dëgonë, tre kalin pa dëgonë. Kjo është. Dhe kush problemi këtu, pra, zë dhjaliti, sepse po flasim, pra, për një periud 23 vjeqare, që nga pas lufta dhejnë me tani, pra, a kanë pak faj që gjithë ata që janë qeveris, pra, a mund të marim përgjësine dhe ata që janë qeveris këtu? Kur nuk kam thonë që nuk kanë faj, në jemi bashkë përgjës gjithë, sepse në qovë se së është instalua ja në vite, asëtër së mundët asët me qene instalume. Por, mendoj që ta është koha që të regulohen, të paguen tatimet për shtetin, të paguen dëgonat për shtetin, dhe të pagui se cili që është i obligu me pagu dëgon, edhe për të gjitha ato që duhet pagu. Ta një qeveria për mburën që i ka rritë të hyrat, pra edhe nga dëgon, edhe nga tatimi? Nuk ka rritë, kur gjo qeveria, sepse qeveria nuk ka investime në Kosovë. Ajo,
ka përmirësu gjendjen, ka përmirësu gjendjen, do më thënë, në raport me rritjen e buxhetit, por buxheti mund të rritet edhe mund të dyfishohet në qoftë se funksionon shteti. Zdalidi, unë duhet ju pyesa për një çështje që ka të bëjë me, e përmendet edhe tregun e energjisë. Ka shumë zhvillime kohëve të fundit, përmenden për afera të ndryshme, qoftë në KEK, qoftë në tregtimin e energjisë. Si duhen këto zhvillime rreth kësaj fushe? Shiko, energjia është, ta quim, krimi më i madh ekonomik që i ndodh, jo veç Kosovës. Krejt, ata janë mafia energjisë. A ekziston edhe në Kosovë kjo mafia energjisë? Sigurisht që ekziston. Jam i bindur që ekziston. Tani kush, sa, çka, si ka përfitu, janë probleme të drejtësisë, nuk janë probleme të mia, janë probleme të organeve të specializuara që do duhet vepranin. Por vetë fakti që se cila qeveri përpiqet t'i zej pikat kyqe të tregut energetik, nëse mund të themi. Jo të vetë tregut energetik, po të tyrave financiare, atëherë do të thonë që është me interes edhe për këtë qeveri, edhe për qeverit e kalume, ka qenë dhe është eksport-import i energjisë. Unë nuk kom pas rast personal, por kom shembuj cilët mi kanë tregu. Tani jemi në farforme bëhem zhurma, ka një herë nacionaliste, për shumë, pse po bleni rrymë nga Serbia. Tregu është i lirë, kush e ka ma lirë, për që ati duhet me marë. Por, mu se merë ma shtrejt, e në fakt me da pazojnë me ata që e shesin. Kjo është korupcioni. Dhe, a keni të gjuar që ka ndohë vërra së tila? A, ju kanë treguar shambuj të tila, së dhe aliti? Sepse, e thatë që të kanë treguar. Unë, shiko, shiko të kisha një rast konkret që e di, edhe që kam fakte, edhe publikisht, edhe personalisht kisha me shku në prokurori. Por kam raste që më janë afrua dhe mu. Ka... Të janë afruar kush? Të interesuar? Po të interesuar e të përmeshit energji. Këta e din ku marri energji. I kam dhe gjunja të përmen është një apika, e pika në vjenë, që ka qendën. Dhe tani me këqyra të kush e menagjën atë zyrë. Qëfar del? Del batritës, më den. Aty bojnë pazarët. Dhe tani ty, thu, je bleva, se bleva. Dhe ato parët e korupcionit nuk shien, se nuk vinë për mes bankave qysh për akuzojnë Martinin që erdhën e sedhën. Martini ka qenë dërmjetës, ka lëbu për dikan dhe ka morë pjesën e vetë. Apo ajo është zero, së po thamë 1% e korupcionit, po ajo është 0%, sepse ajo të paktën është me letra. Se këni parë këtë aspekt, pra të ambasadorit Berishaj, ju e njën edhe personalisht? E një është shumë mirë, dhe e di që është marrë me këtë punë, është marrë me ndërmjetësim, ajo ka punu, ka pas bizneset punë. Problemi është që drejtësia duhet të alumtojnë qoftë se aj ka bo në i krim. Qoftë se s'ka pas drejtë mi tërhek ato të hollat, pëse e banka e ka dhanë të hollat. Qoftë se si ka paracit për me pagu të atim. Sa jo fitim i tina, fitim për shërbimet që e ka bo një firme. Së po më interesën mu, a është firma e Sërbis, a është e Gjakovës, a është e Shqipëris, por... Ti, si qytetar, ke bo një kontrat për me i kry disa shërbime, qka ndërmetsim, me gjithë blesin, edhe ti e ke shqitsin. Aja pagun shpenzimet, ky e merë shpenzimet i merë, edhe fitimin e merë. O, për është të qëtëshme pra ajo pjesa të rejqës mjetëve në shifrat mëlaja, është zakonisht me shku në banë, me kërku 10.000 euro mi të rejkë, të bojnë të lashë, me kalabla letra... Mjetët e veta mundet mi të rejkë gjithë kush.
Nëntë vetë ata, aja kanë qua ti. Problemi është, a ka bo shkele ligjora. Sepse në qovë se është e paligjshme për mi tërhek ato, të duhet me pa ditë bankën që ja ka dhonë. Banka ka faj. Po pse duhet kaq e madhe pra realiti kjo çështje? Këtu kjo është më shumë politike, që pse është ambasador, që është e vërtetë që duhet me paraqit ato, sa ka të hyra, sa ka pasuni, sa ka, vend, qa ka, qa s'ka, krejt. Duhet me paraqit, nuk e di a i ka paraqit, nuk e di sepse kjo ka ndodhë në kohën kur ai ka qenë ambasador. Dhe nuk e di a fat... Jo, ligjë thot që kur do që bësh, merë pozit, duhet ta bësh. A fatin kohor, ajo do është me zbatu që atë ligjë. Dhe ma e shumë ta, se ajo shteta si i Slovenis, dhe është shteta si Mali Xhi, dhe është bërë dhe shteta si Kosovës. Tani, unë mendoj, nuk e di nga ka nërmë, nga qëfar bankën, nga qëfar kompanije, nuk e kom i denë. Por... Drejtësia, shteti ligjore, banë zgjidhjen. Së mujmë ne politikantë me banë zgjidhjen e këti problemi. Na mujmë me bashurëm, unë ta shuajmë Martinin në gjithë ditën, që shpeshojmë, tu që është, ka aferë, aj, bile, me këshyra, së është nëjë aferë, që a mundët me pasë këtu, afera. Por... Afera edhe në këtë kohë të që kësa qeverisë e keni fjallën? Po ta shumë, në kodët që sajtë qeverie ka ndodhë kjo, në që ose ka ndodhë një, ka ndodhë dhe tjetra, me siguri. Po ashtu, Zdjaliti, pra, ka pas, është arrestuar o drejtori Kekut. Kush? I drejtori Kekut, Nagib Krasniqi. Po? është arrestuar nga, ma që është para Burgemaj. Po? A lutonë, a i ndërlive dhe kjo, rrëth këti tregut energetik në një gjë? Po, unë e besoj sigurisht që është kjo. është kjo, sepse ka shkel dikon. Unë besoj që drejtësia vendosë dhe e liranë. E liranë dhe duhet mi kërku falje dhe duhet mi pagu dëmë shpërbini se e kanë bërë zhurën për arrestimin e ti. Për mu e është një nënpunë si shtetit që s'ka drejt me u korruptu, s'ka drejt me marë nga ndërmarja shtetërore që është, ku është i punësu, me marë përfitimi për veti. Aja ka rrugën, dhe me rrëk punën atë, nuk mundet me praktika dhe ajo postulata që ka qenë që heret, që rrëgat e vogla fitimi i madhë, janë problematiket e ne. Apo funksionon edhe në këtë kohë të qeverisë? Nuk i di. Onë, sinqeresht, po të them, përveç këtyne që janë publike, nuk kam asë një informacion dhe nuk du me abuzu. Po ndëgjoj që ka probleme dhe trepqa, ka probleme kjo energjia elektrike, ka probleme Ministria Infrastrukturës, ka probleme anë, por unë nuk mund të akuzoj diken në qoftë se drejtësia nuk e akuzan, dhe në qovë se drejtësia nuk merë hapa drejtën ti. Nda e këti, drejtësia ka morë. Tani, këta po i kundërvejnë prokurorisë, është gabim. Pashtë gabim. Nëse, se unë e kam në gjuhu dhe këtë ishtë drejtori në bankës, në një intervjisë që ishte për mu shokante. Guvernatorin. Në qovë se është qashtu, se di, s'kom dhe gjuhë kur, po e ledzova që darë. E ka fitu procesën gjyqësore, e edhe për dëmë shë problem. Tani, nëse prokuroria ka ndërmarë hapa këtë kundër ligjshëm, atër gjykata i zjedhë, sepse ati dhe avokatëve ti lindë ka të drejtë që të bëjan kimimin, ka drejtë të bëjan kimimin gjykatë të melorën, gjykatë apelit, dhe në gjykatë supreme. Dhe në fundë funit, unë nuk e besoj që krejt kjo sistem gjyqësor, sistem demokratik, ose sistem që i kemi ndërtu, ma shumë edhe me presion nga njëherë duke i shkel njërat se si është bërë në fillim, për ta shkput politike në tërsi nga drejtësia, ose drejtësin nga politika, atëherë ne duhet të besojmë këti sistemi, në qovë se nuk pa funksionat, atër, hajde të shojmë, ta e kanë këtë idene e... Vetingut. Vetingut, e kanë dëgju.
Po vetingu nu e kanë bani herë këtu dhe ka dështu, për mu ka dështu vetingu në Kosovë. Sepse këtë ata që janë largun nga puna janë këthy sistematikisht, gradualisht, janë këthy të gjithë janë punë dhe nuk e di dikush që së është këthy prapë në venin e punës vetë. Për veting, na duhet mi u kërku, atyne që mujnë me bëha vetingun, dhe jo me bëha vetingun me natë. Nëse, prapë po them, nëse ky Krasniqi, është drejtori atë që, ka qenë i keku, ka marë 5 lek, 10 lek, i ka marë, sepse ka njëherë, thënë, ky ka fitu, Keku i ka fitu në kohën e ti 30 milion, aso ka fitu ma shumë se ata para, që kanë qenë para ti. Nuk ka lidhja, i ka fitu 30 milion. Sa i përshat punë ka shku me nëzirë, me marën ma mirë, me fitim. Por në që sa i ka prejkë, në që ato 30 milion, edhe se ka të ligjshme, atëherë duhet me dhonë logari. Qartë, shtë të krasni, Halidi, unë të falendrej shumë për kohën që gjejtë të eshë në studiot e emisionit 5, dhe këtë intervjist. Falendrej për ju, është knaqësi. Me qenë me juve dhe falemderit që ma mundësut me fol shtirëshëm, të që thënë, po flasim për publiku, pa, është i unë e tisë. Por në intervjistë. Dhe mujë më ullë dhe flasim. E gjartë, falemderit. Pas e pak më në ryshë. Falemderit shumë. Të vazhdojnë tutje, që guzërua me informacionet e tjera. Do të cilëm një informacion që vijen nga gjykata speciale dhe këtë të ende ka vazhduar pra procesi gjysor në rastin kundër Hashim Thaçit, Kadri Veselit, me dëshminë e dëshmitarit të katër të mbrojtur të ftuar nga prokuroria. Para prakisht trupi gjykuesi kryesuar nga Charles Smith ka refuzuar një kërkesë për detyrimin e zyrës së prokurorit që të përktheheshin shënimet në përgatitjen e dëshmitarit. Kërkesa ishte bërë gjatë seancës së kaluar nga avokati Aidin Ail që përfaqëson Jakub Krasniqin në emër të klientit që kishte kërkuar që njëjta të përktheheshin në gjuhën shqipe. Derisa ish-kryetari i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës po gjykohet në Hag për krime lufte, po tentohet që edhe në Kosovë të zbardhen këto krime në ndryshimin se ka të varrosur në Prishtinë, pra ka ndodhur një intervenim tek Lagja Magjar. Përderisa problematike mbetet gërmimi në lokacionet e dyshuara për varrezat masive në Serbi, në kërkim të të pagjeturve nga lufta e fundit, veprimet të tilla janë ndërmarrë në Kosovë. Ekipet e mjekësisë ligjore me urdhër të Departamentit Special të Gjykatës Themelore të Prishtinës, këtë të enjte kanë gërmuar në varrezat e muhaxherëve në lagjen Mati 1 të kryeqytetit. Ditar Haliti, ushtrues detyre i drejtorit të Institutit të Mjekësisë Ligjore, thekson se një prej problematikave mbetet mungesa informacioneve të sakta, derisa thekson se në lokacionin e njëjtë gërmohet për herë të katërt. Vështirësia më e madhe është informata e saktë. Ne kemi disa skica se janë dhënë nga neve nga ekipet ndërkombëtare që kanë punuar këtu në të kaluamen. Mirë po, ato harta apo skica që janë marrë në të kaluamen nuk janë edhe shumë sakta. Përmirësimi kushteve atmosferike, si pas kushtrim garës nga Komisioni Qeveritar për Personat e Zhdukur, ka krijuar rrethanat për rikthimin e gërmimeve, derisa jep detaje shtesë mbi lokacionin ku është gërmuar gjatë ditës. Kemi konfirmuar që nga 8 viktimat që potencialisht, jo potencialisht, po mbi bazën e dhënave kanë qenë të varrosura nga spitali i Prishtinës, nga forcat serbe, në këtë hapësirë lokacioneve, deri më tani janë gjetur zhvarros vetëm 6 prej tyre, që nuk ka ashtu mundësia që edhe 2 viktima vazhdojnë të jetë në këtë lokacion. Përveç këtij lokacioni, sipas ditar Halitit, urdhëresë për gërmime kanë edhe për një lokacion në Podujev, por edhe të tjera urdhëresa që sipas tij janë në gjysmë të punës e kanë mbetur pa u implementuar. Kosova e Serbia në takimin e fundit në Bruksel arritën pajtimin për deklaratën e personave të zhdukur me forcë nga lufta, me të cilën kërkohet edhe hapja e arkivave nga Serbia, e përdorimin e teknologjisë në identifikimin e zonave të dyshuara për varreza masive, derisa mbesin edhe mbi 1600 të pagjetur nga lufta e fundit. Radha është që të vazhdojmë me bisedën e dytë në studio. Për mua kësaj radhe është Valen Murati nga Lëvizja për Bashkim, të cilin të të diskutojmë kryesisht për një temë historike, pra që kanë gjarë 25 vjetë më parë, më 11 maj të vitit 1998, pra mirë të vjenë fillim veshtë. Mirë të gjithë, e keni bërë edhe ju një postim, ku ka ndodhur pra unitetin e mes të UÇK-s dhe LKÇK-s. Çfarë do të thotë kjo për atë kohë fillimisht, Zotë Murati? Sigurisht, kur trajtojmë periudat historike, kur trajtojmë të kaluamën, është e rëndësishme të dihet edhe konteksti, cilën ka ndodhur
çfarë do të qoftë ngjarjet që ndodhin, ato marrin peshë në kontekstin në cilën ndodhen. Në atë kohë në Kosovë, në atë që mund ta quajmë politike luftës armatosër, pra nëse politika në Kosovë ka qenë ndarë në dy krahë të mëdhaj, ajo që ishte politika pacifiste e udhëhequn prej LDK-s, ishte krau tjetër që ishte për një kohë gjatë më i vogël, por ishte aty duke përpjekur që ta them çoj zërin e tij dhe përpjekët të mobilizoj popullin rreth asaj që e ka konsideru si mundësinë vetëm për ta shtiru Kosovën, organizimin e luftës së armatosur shtirimtare. Pra, në atë pjesë ishin në Kosovë, ishin ushtria shtirimtare e Kosovës dhe Lëvizja Kombëtare për Shtrimin e Kosovës. Sigurisht, pa e mohu rolin e LPK-së, e cila kishte një lidhshmërime të madhe me ushtrinë shtirimtare të Kosovës, por mbrëma territorin e Kosovës, s'paku prej fillimit viteve 90, sidomos 93, ishin prezente këto dy organizata politike ushtarake, të cilat realisht edhe kishin, përveç atë objektivin kryesor që kishin organizimin e luftës shtrimtare, kishin edhe dallime në mënyrën se si e mendonin organizimin e luftës. Kështu që momenti i bashkimit, ne, do më thonë, fillimi luftës në gjeti me 2-3 organizata, pra në një krata, them, UÇK-ja, edhe LPK-ja, dhe në nënën tjetër ishte Lëvizja Kombëtare për Shtrimin e Kosovës, LKQK-ja, po ashtu e shtrirë në teren, po ashtu me organizim, me struktura, në atëho edhe me struktura, pra në atë fillim të luftës edhe me struktura ushtarake. Kështu që kjo është një, ta them, situatë jo shumë e këndshme për fatin e luftës, që ne të kemi si u arrit kjo unitet, pra Zoti Murati, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Pra, vërtet, ka pas 2-3 formacione që kanë qenë më të rëndësishme. Kjo LKQK-s, UÇK-ja, LPK-ja që kanë qenë po ashtu e përmendë dhe ju bashkë, dhe në anën tjetër krahu pacifist, pra Lidha Demokratike. Si ndodhi pas erdhi deri te kjo unifikim? Të vëran, sigurisht që këtu ka një histori në kuptimin e përpjekjeve për të afru. Ta them bashkimi i 11 majit vitit 1998 nuk ishte një rastësi, nuk ishte asë një aksident historik, ishte normalisht do mos dëshmëri e kohës, por kishte një histori dhe ka një histori prapa këtyre përpjekjeve. LKQK-ja dhe UÇK-ja kanë vepru në këtë teren, normalisht njerëzit shpesher edhe janë njoft, për kundër që është vepru në fshetësi dhe në legalitet, por njerëzit janë njoft në aktivitetet e tyre edhe nga aktivitetet e mëhershme që i kam bërë në kuadrë të disa për tyre në kuadrë të LPRK-s, po ashtu dhe në aktivitetet që i kam bërë në kuadrë të UÇK-s dhe LKQK-s. Kështu që përpjekje për të afru ka pas që më herët, një përpjekje shumë serioze ka qenë e fundit e vitit 1996, dhjetorit vitit 1996, një takemi cili ka dështu realisht për shka që, sepse personi cili ishte kyç në organizimin ati takimi me UKA, një antarë e LKQK-s, thëtë zyrtaresht ka pësu një aksident gjatë përpjekjeve, por gjitha dyshimet janë që ka qenë një aksident i montuar, pra dhe nga ana e policisë dhe organave të sigurimit. Te këtë ndodhur kjo në 97 apo 96? 96, ne mi të folë për fundin e 96. Sepse me sa kujtojmë e UKA ka vdekur në 97? Jo, në fund të 96-s. Mund të ketë qenë dhjetori, po, e vërtet. Po, dhjetori vitit 96. Po, dhjetori vitit 96, thjesht e ka qenë në aktivitet, në punë për të organizuar një takim midis në atë kohë LKQK-s edhe UÇK-s, diku në Mitrovicë ka pas të mbahet takimi. Nga ana e LKQK-s kanë pas të marrin pjesë Avni Klinaku dhe Patmir Humolli në takim, nga pjesa UÇK-s të gaboj Sajt Jashari dhe Xhep Selimi, domethënë mund ta gabojnë ndër emër sepse tash këto, kur përmenim emra dhe mund nga bojmë, por në sensë kjo ka pas të nxaj dhe ka dështu këtë takim. Sigurisht, ne në atë kohë kemi bërë përpjekje që si LKQK dhe si UÇK s'pa ku të koordinojmë, nësi jo të bashkohemi tërsisht, edhe në atë periut të ti koordinojmë aktivitetet, LKQK ka qenë shtrirë në Kosovë dhe ka pas... Në gjithë se ndërprej, Zëmurati, vetëm për ta sqarua pra këtë pjesë, ishte kjo përpjekja e parë, pra për një takim serios. Kjo ishte përpjekja e parë për takim, takime ka pas vazhdimisht në... Për një takim, nëse mund të quaj takimi madhë, në mes të dy krerve. Takimi madhë të spaku që të fillojmë organizativisht të kemi një koordinim.
Pse ishte domosdoshme kjo? Sepse LHÇK-ja e shtypte dhe e shpërndon të organin e veç lirimin. Dhe është gazeta, gazeta e cila shtyp Kosovë, e cila ka qenë organi Lëvizjes Kombëtare për Shtrimin e Kosovës, është shtyp dhe është shpërndar ilegalisht në fshehtësi. Pra se tash kjo fjale e ilegalitet në atë kohë ka pas konotacion pozitiv. Sot është negativ. Po, sot në kontekstin e kohërave, sot me duhet të shpjegojnë ashtë atë gjeneratave të reja që ideja ishte që ne ishim ilegal në raport me Serbinë dhe me pushtusin, sepse punonim për të organizu luftën shtrimtare dhe ajo nuk mund bëhe ilegalisht, sepse organet e sigurimit, Serb, policia, shërbimi informativ, ushtria neve në ndishte, në arrestante, në vriste, apo jo. Dhe kjo ishte arsyeja pse nuk mund të punoje natyrë thona legalisht, pra, sepse ne bënim përpjekje të luftonim me Serbinë, të organizonim luftën armatosën. Kështu që LHÇK-ja, pra në atë periudhë prej vitit 93 ka shtyp dhe shpërndar organin e veçlirimi në popull, çdo muaj. Kush ishte LHÇK në atë periudhë? Kush udhëheqte, pra? Po në atë periudhë, Lëvizja Kombëtare për Shtrimin e Kosovës ka është udhëhequr prej, domthonë ka qenë kryetari Këshillit Përgjithshëm të LHÇK-s, ka qenë Avni Klinaku, i cili prej 93-s bashku me dëshmorin Bari Fazliun që e ka pas 25 vjetorin në 7 maj të rënjes me Agron Ramonin që e ka nesër, kanë jetu ilegalisht në Prishtinë prej shtatorit vitit 93. Ju ka bashkangjit pastaj dikun prej fundit 95, fillimit 96 dhe Fatmir Umolli. Kjo ka qenë katërshja që ka vepru ilegalisht në Prishtinë. Normalisht pastaj pjesa tjetër që kemi operu, ne kemi punu në ilegalitet, por kemi bo jetë legale. Po, realisht, unë kam qenë dikun prej vitit 95 dhe antari redaksis Lirimi, në 96 në shkriju një siti Guerrill, Recep Mala i udhëhequn prej Agron Ramonit, kanë qenë antar Agim Kuleta, Fatmir Umolli, Liburna Liu, Dylber Beka, po ashtu i cili sot nuk është mesin të unë, është në mesin e atyre që pas arrestimeve, pujtjeve të burgut, është ndonë nga kjo jetë. Dhe këto kanë qenë do thotë dhe a i fokusi punës tonë ka qenë shpypja e organit lirimi, organizimi, shpëndamja ti, quarja e zërit se rrug tjetër përveç luftës shtrimtare nuk ka fuqizimi organizimit në mënyrë që ne pastaj kemi një mas kritike në popull edhe për të organizu kryengritjen armatosun. Në anën tjetër ishte UÇK-ja cila filloj, ta them, kryesisht ishte orientuar në aksionet. Pra ata Sulmanin. Në aksionet luftarake, po. Këto ishin në divergjenca kryesore që ne kishim. Pra, këtë desha të ndalëm, ku ishin divergjenca? Ne mendonim që për të fillu në fazën e aksionet dhe luftës armatosur, duhet kemi një mas kritike politike të fituar në mesin e popullet shqiptar, të cilët në atëho ishin të rështuar në shumit, në me LDK-n dhe me rrugën pacifiste. Dhe ne mendonim që ne duhet dhe më këtë rështim të ndronim, onë që një pjesë të madhe të popullit të akthenim, të bindim se rruga e luftës armatosur është domosdoshme, njërë që të fushëtëshim në fazën tjetër. Këto ishin ato divergjencat, në herë kemi pasë dhe debate dhe në mes vete, po në sensë, ne në rrugë e kishim rrugën e përbashkët. Është e mira e gjithë politikës funditës në Kosovë, pa mërë prasysh kraut, pacifesta, apo luftarak, që objektiv e kishim lirinë e Kosovës, dhe këtu nuk kishim, ta them, divergjencat e mëlaj, kishim rrëth rrugës. Pra ne kishim divergjencat e mëlaj rrëth rrugës me LDK-n dhe pacifizmin, pas ta kishim divergjenca edhe mbrenda atyre që kishim zgjedh. Pra që i përngjanit me shumë njëri tjetërit. Po, që i kishim zgjedh rrugën e armatosur. Tash, nështë vetëm ta shpjegoj këtë çështjen e takimit të dhjetorit, qëllimi ka qenë që nëse në atë fazë nuk bashkohemi, s'paku të koordinohemi, sepse ne e shpërndanim të azëm gjdo muaj shlirimin në shumicën e Kosovës, e ishte një aksion shumë i komplikuar që në ilegalitet ajtë shpërndajtë gjithkon, dhe UÇK-ja herë pasere bënte edhe sulmet armatosura, dhe ne mendonim që du t'i koordinohim to që mos t'a vendosim edhe njëri tjetëri në kurth, mos dalim ne një ditë të shpërndajtë, mos dim që du t'bët një aksion dhe pas të binë pjestarë të UÇK-s në një pritës, në një kur të organizuar, duke në ndjek ne. Kështu që këto ishin ato përpjekjet që ne i bëm, ato dështu në atë fazë dhe me njëherë masasojnë do dhe në arrestimet të mëla të janari të vitit 97.
Pra është koha kur është Dhraza Erpaeziti, domethënë Edmond Hoxha, Akif Zinullahu, kur është arrestuar Avni Klinaku, është arrestuar Dilber Beka, domethënë Libun Aliu, Shaban Beka, Gani Baliu, e shumë, mos përmendni se si përmendën emra, sigurisht që diku na harron. Po ashtu nga UÇK janë Ajta Sani, Demir Limaj, Aslan Selimi e të tjera. Pra, ishte një goditje e një koshme dhe ajo që është shumë interesant është që Serbia kështë mendu ashtu si shdo dojtë ishte. Kështë mendu që ne jemi gjithë bashk edhe që LKÇK është krahu politik, që UÇK është krahu ushtarak dhe një farforme LPK është edhe pjesa diplomatike, pjesa financiare e përkrahjes nga jashtë. Ajo i përngjante ashtu, po në esenc nuk është se ishte ashtu. Zemurati, sepse edhe për shkak të kohës, pra me dështimin e takimit dhjetorit, kur u vra pra me Huka, sepse ishte një skenim aksidenti i tij, pra ishte vrasje klasike, dhe arrestimet e shtatorit, si erdhe... Arrestimet e janarit, shkurtit, si erdhe deri tek këtë takimi i majit më pas. Kush ju heshte nëse guxoj të quaj negociata? Po, nuk ka dyshim që rënja Adem Jasharit, epopeja e Prekazit ishte shkëndija fillimit të kryengritjes armatosën, pra e ndroj cilësisht situatën. Unë në atë kohë kisha hynë Kosovë prej Shqipërisi, kisha shpëtuar rëstimeve zbashku me shok tjera, Gim Kuletën e tjetë, dhe u rikëthym që të punoj me Bari Fazliu, Nagran Ramanin, Salim Mustafën, Calin, edhe Sabit Gashin, Fatmir Umollin, që të punoj me këtu në tash fuqizim dhe organizim të luftës. Ne erdhëm në fund të shkurtit, por në gjarit e marsit ndryshun çdo gjë. Dhe ndrun cilësisht, rëndësisht situate. Ne kontakte kemi pas vazhdimisht. Por kjo situatë e re krijoi një dinamik dhe nevoj që ne tash të mobilizohemi. LKÇK-ja filloj, dhe më thonë, në njërë masovike, pashtu të sjell armë. Ne i organizum trajnimet e para në Shqipëri, të dhequra nga Agim Ramadani, në kazermat cilat i organizon të LKÇK-ja në Shqipëri për të sillë vullnetarët spaku të përgatitur. Në të thonë se ne dim që shumica e rinjë njësonë atë kohë, nuk e kemi kalu po shërbimin ushtarak. Dhe këtu fillun pastaj një kontekst i gjërë i përpjekjeve për të bashku forcat, mjërë që ne mos të kishim teren, sepse mund të kriojnë edhe në teren probleme në organizim, nga një teren në tjetrin të kishim probleme organizative. Ka qenë një, ta them, negociat spakun në planin nga ana e LKÇK-s e, ta them, vendim i këshillit për gjithë shumë atë kohë ju theqën nga Bari Fazliu dërshmori, ku Sabit Gashi, Fatmir Umolli kishin, që po ashtu ishin antarë shqitit përgjithshëm, ishin të deleguar për të negociuar, nga ana LKÇK-s, nga ana e UÇK-s ishte Recep Selimi, dhe ka qenë një rol shumë i rëndësishëm që e kaluaj grupi studentëve bashkimi, i udhëhequn dhe i përfaqësuar nga Arben Fetoshi, cilë kanë luajtur një rol për të, ta them, ato divergjencat për të zbutë, dhe me një kohë të gjatë të negociatave, intenzive, me 11 maj është arritë marveshja. Ndodhë takimi me 11? Në Aqarev. Në Aqarev. Po, në Aqarev ka ndodhë, nga LKÇK-s është nënshkru nga Sabit Gashi, ka qenë prezent edhe Arben Fetoshi, aty afër dikun po jonë takim, si pas gjitha gjafësa, ka qenë Esmail Latifi, dhe nga ana UÇK-s ka qenë, në atë ko, ka qenë Recep Selimi që është nënshkru. Marveshja i ka pas paka shumë dy pika. Pika parë ka qenë që gjitha njësit luftarake, ushtarake të LKÇK-s do të futën nën urnat e shtabit përgjithshëm të UÇK-s. LKÇK-ja vazhdon të mbetet subjekti pavarur politik me qëndrimet e veta politike dhe do të pika 2 do të synohet që të krijohet një front i përbashkët i luftës, një qeveri e luftës, çfarë pak a shumë ne si LKÇK-ja mendonim se do të duhet bëhej. Sigurisht që pjesa e parë u realizu tërësisht dhe mendoj që ka qenë një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm për ta qenë edhe një mesazh bashkimi dhe elëshimit pa, sepse në ato momente UÇK-ja e kishte marrë primatin në kuptimin edhe popullor, edhe si emër, edhe si frym, edhe ne e pranum atë, pra elëshum pa në shumë preparimeve cilat kishim brojt, dhe në anën tjetër, pjesa dytë nuk është së është realizuar, pra në ato që ka menonim që duhet të krijohet një front politik i luftës, ajo nuk ndodhi, po si do qoftë, e konsideroj që ka qenë një mësim i mirë për krejt atër dhe sot politikën shqiptare, se një moment i tillë nuk duhet të na gjetë për qamë,
edhe njerëz mund mos ta dinë atëherë, sepse normalisht pas luftës kjo edhe nuk është çështë përmend shumë, por kjo e ka fuqizuar jashtëzakonisht shumë luftën, ka kriju një moment të ri, një moment shpresë, një moment entuziazmi tek trinjet, tek studentët, tek gjithë ata që kanë qenë të frymzuar edhe prej LKQ-s. A vret një gjë e tillë pra edhe në teren? Sigurisht, po pra, sepse LKQ-ja kishte edhe shtrirje. Mon kishte shtrirje, kishte në Rahovec, kishte në pjesu Arekës, kishte pjesë Malishevës, kishte në Lap, kishte në Gollak, kishte në Prishtinë, më thonë, kishte në Qiqavic, në pjesën e vushtrisë, të Biliqit, të Shalës, dhe po ashtu kishte edhe në Dukagjin. Dhe krejt kjo, një farforme, i dha një hof tri luftës për pjekjeve, por edhe qoj mesajin e një uniteti politik, ushtarak e luftarak në funksion të lirisë Kosovës. Pra që ne mund të i vazhdojmë të kemi nëherë diferencat në disa qështje, por kur është qështja për ballin me armikun, për shtërimin e vendit, duhet jemi bashkë. Dhe unifikuan me të vërtet këto dy organizata më pas edhe në teren, edhe në planin ushtarak? Në planin ushtarak, krejtësisht në planin politik, ne kemi vazhdu të mesin pavarun. Pra ta zëmune këmë qenë edhe ushtari u QK-s, kam qenë edhe e prorë në ushtrinë qëtimtarët Kosovës, por njëkosisht kam qenë edhe antari LKQ-s në planin politik. Pra, por ne kemi qenë shumë të bindur në kuptimin lojal ndaj asaj që mund kemi, ta themë, mos pajtime me UQK-n, kemi mos pajtime me disa qëndrime e tjera, cilat kemi mund të shpërfaqim politikisht, por në planin ushtarak nuk e kemi bërë asht një vëprim që ta dëmtojmë unitetin edhe luftën edhe organizimin, sepse dhe ashtu kështu ne kishim shumë brishtësi në qështjen organizimit dhe edhe një përqarje tilë. Në aspekt e organizative, pra, Zdi Murati, a sa ndimoj bashkimi LKQ-s? Ju e përmendet që ju kishit përdonit edhe baza në Shqipëri, e përmendet dhe Agim Ramadanin që trajnante ushtarët atje. Pra, sa ndimoj edhe UQK-s më pas kjo, le themi edhe në kuptim logistik? U mendoj që ka ndimu gëgja shumë, sepse ne i bashkum forca, ta shkej parasysh kur ti operën me disa forca. Asë njëherë ato, që më thonë, forcat të ndara nuk e kanë fuqin edhe kur i matë, edhe kur i mbledhë, ato nuk është ajo shumë e njejtë sisa kur ajo integrohet edhe bashkohet. Pra, të bashkuar kemi qenë shumë më të fuqishëm edhe më të forë. Sigurisht është bashkohet dhe logistika, është gjenë bashku edhe për pjekët për të sjell armatimin edhe gjitha to, sepse ato gjitha ishin të ndara. Dhe kjo, mendoj, ka qenë elementi më i rëndësishëm në këtë marveshje, edhe disi u ndërlidhë në një moment shumë interesant, edhe me rënjën e Bahriut, disa ditë për para, Tagronit edhe Tilirit, në këtë të thëmë harë kohor të tri figurë. Ishtë edhe një foto në postimin të e pashë, ishtë në këto tri. Po, një mikirimi, a i Gurakuq dhe Bruna, dhe të cili pashtur nuk ka në këto vitet e fundit ka ndru jetë, ka qenë një dizajner dhe një artist jashtë zakonshëm e ka bu me shumë dëshirë atë të thëmë atë dizajn, dhe thjeshtë për të shua atë mesaj të tri figurave, cilat edhe kanë dhënë jashtëzakonisht shumë kontribut në këtë bashkim. Pra edhe Iliri ka qenë një njeri shumë i afërt edhe me LKQ-n. Pra nuk ka qenë prej atyre që ka qenë mesazhe për qartë, duhet ta kemi parasysh se nështë ta harrova për hir të fakteve historike. Vetëm shkurtimisht sepse jam limite kohore. Shumë shkurtimisht sepse se organizimi i UQK-s dhe LKQ-s në rajonin e Llapit është bashku në punë e aktivitete që nga fundi 97-s. Pra para se të ndodhte bashkimi i majt 98 në nivel qëndror, ka pas një presion edhe nga poshtë, edhe nga baza, qofë në LKQ, qofë në UQK, që ne të bashkoshim, sepse nëse të thëmë kreret kanë mund të kene dhe nëjtë divergjensë politike, mos të harojmë që ushtarët, njerës, aktivistët e thjeshtë në kohën e luftës, në kohën e këtyre tensioneve të mbla, kur e kishen për balë armikun, nuk kanë dashtë të ndëgjojnë për këto diferenca dhe divergjensa. Kështu që ka qenë 11 maj krejtësisht i natyrshëm në kontekstin e kohës cilën ka ndodhë. Zëmërati, sigurisht, për atë periull ka shumë për të folur, të falenderoj shumë për kohën që gjithë të eshe në studiet e emisionit. Falenderoj shumë. Dhe që kushtëruar këtë në fund një informacion, duhet një dhapë që grupi parlamentari AK-s ka ftuar në një interpelancë ministrin Hekuran Murati, për këto do të ndjekim me qërsisht në lajmet qëndrore, mos harroni të ajurnoni për të rejat e fundit, pra në portalin ton tukagjini.com, dërsa ne bashkë të qemi nesër.
me i fitu çdo muaj 10.000 euro cash pa punu. Loj kyç është automatikisht duke u abonu në pakun Premium Plus. Art Motion, për një mer tjetër nivel. Krejt shka ton, i ken telefon. Programi lojalitetit më i madhi në vend. Shkarko aplikacionin Falas, Viva Fresh. Gjatë vlerjes, skano barkodin dhe përfito zbritjen nga ofertat më 10% produkte, nga më të ndryshmet. Zbritje vetëm për ty, e vetëm për antarët e programit të lojalitetit. Po ashtu, shfletoni të gjitha ofertat veç në një vend. Ju presin dhe shumë e shumë benefite tjera. Shkarko aplikacionin Falas në App Store dhe Play Store. Hedhjes e pamenduar, tuani po, dhënjes së shansit të dytë. Vetëm një pikë do të mundësoj ndryshimin që dëshironi. Tuani po, super ngjitësit, Loctite. Njollat e forta mund të bëjnë makinën tuaj të vi erë si doma e shveshjes, pasi papastërtia grumbullohet me kalimin e kohës dhe shkakton erëra të këqija. Persil Deep Clean i ri, formula e saj unike, heq njollat dhe aromat thellë në fibra dhe jep freski higjenike për makinën, për heqjen 10 herë më të mirë të erës së keqe. Provoni Persil Disk të reja, bëheni larg nga fëmijët. Gencit e goni shok nga fillimi, veç ngjyra e flokëve ishte ndryshimi. Po që herët Gencit i iku mendja fare, se Biondi Goni ishte gjithmonë.